Unë kam dëgjuar dhe variantin që ndoshta nuk është vrarë aty fare, megjithatë kur kam dëgjuar ekspertët që kanë shpjeguar pjesën e divanit, në mulesat e muret. Të janë detajet kryesore që ngjarje që të lëmë me të vërtetë nuk diku ta vendosësh pikën e diskutimit. Për djalin e madh vazhdo. Për djalin e madh, sepse gjitha materialet, po them, hetimore janë gjetur brenda banesës. Edhe momentet që kanë flas me terma mjekësor, jo për ndonjë arsye, po se nuk dua të justifikoj ngjarjen që ka ndodhur, po jo simptomatika, po sjelljet kësaj natyre tregojnë edhe për çrregullime serioze të shëndetit mendore. Nuk e them të për të lehtësuar barrën askujt, po e them këtë si një formë apeli për ta parë tek familjarët e secili nga ne. Kjo apatia emocionale, kjo sjellje agresive, pasive, kështu që gjithkohës sulmon. Merrini seriozisht tek familjarët tuaj dhe nuk po them për të parë, për të shkuar ke gjykata, po për të shkuar paktën ke mjeku dhe për ta parë, ore për ta shikojmë njeriu si funksionon nga brenda. Momentet që aty ka her pas here situata që degradojnë dhe agravojnë në dhunë, a do të prindë ndodhin ngjarje të tilla të saj natyre, është jashtë çdo lloj dimensioni. Dhe për më tepër aty kemi tre, po them pak a shumë 20 vjeçar që bashkëpunojnë, është babai, e kupton, është e tmerrshme kjo gjë. Nëna dhe babai janë dy shtylla në psiqikën e çdo njeriu, të cilat janë element force dhe sigurie. Në këtë moment ne kemi vrarë njërën nga këto gjëra dhe jemi të lumtur që e kemi vrarë. Ti ngelesh fillestar, jam e lumtur, ngelesh fizikisht të rritur. Ti kanë qenë deklarata fillestare. Po në momentin që ka shkuar e ka rihapur gropën, tregohet nga specialistët si vajza ka qenë jo vetëm e mlefosur, por gati si me pusqeshje. Nuk di ç'të thuash për këtë pjesë. Nuk e duket si një film horror. Edhe në deklaratë ka planuar diçka të tillë. Nuk kanë zirë jetën, jam i kënaqur që ndodhi, nuk ka shprehur pendes, sot e kësaj dite nuk ka shprehur pendes. Shpjegon që dikur në jetë, individi duhet ta vrasë babain në aspektin metaforik të gjës. Pra, ky rebelon ndaj autoritetit dhe kupton që okay, tani ka ardhur momenti që unë duhet të kem kompetencat e mia të vendosun. Dhe këtu duket që kemi të bëjmë me një familje e cila ndoshta, nuk e ka bërë kur këtë kthimin e fjalës, dhe vjen një moment që gjithë kjo akumulim na shpërthen në jo vrasje metaforike, po në vrasje fizike.